بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. Shikues të nderuar, ju përshëndes të gjithë në përshëndetin e bukur islame, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Paqja, bekimi, mirësia dhe mëshira Allahu të madhëruar qoftë mbi të gjithë ju. Shikues të nderuar, në vijimësi të emisioneve tona aty ku shkelin profetët, sot do të dalim në Muzdalife, në atë vend ku haxhilerët qëndrojnë natën pasi janë kthyer nga Arafati, natën në cilën ata pas një lodhje të madhe, pasi me shpresën e madhe që Allahu t'ua ketë falur gjunahet, ata përgatitin për një ditë të madhe, e cila është rrugtimi, ditën që ata do të gjuajnë me gur shejtanin e mallkuar për ta poshtruar atë. Le të shkojmë dhe të shikojmë se çfarë ndodh në atë vend, si orienton Allahu besimtarët dhe çfarë na ka mësuar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam për të vepruar në këtë natë të madhe, në natën e Muzdalifes. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين فالندريمي تكون vetëm Allahut krijuesit gjithësisë, vetëm atë falenderojm dhe vetëm prej tij ndihmë dhe falje kërkojm. Salavatin ton dhe urimin më të mirë ja përcjellim të dashurit ton Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij të nderuar dhe kushdo që e ka ndjekur e ndjek dhe do ta ndjekë udhëzimin e tij sallallahu alaihi wasallam deri në ditën e gjykimit. Vëllezër të nderuar, këtu jemi në tokën e Muzdalifes. Kjo është ambienti në cilën pejgamberi sallallahu Alejhissalam bashkë me shokët e tij ditën që është kthyer nga Arafati në mbrëmje ka qëndruar deri në sabah, ku kanë qëndruar të gjithë haxhilerët që kanë qenë bashkë me pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, duke bërë pushimin e tyre nga rrugtimi i gjatë i lodhshëm dhe nga ajo ditë tot mundime e Arafatit. Në këtë natë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka fjetur gjumë, ka bashkuar namazet e tij dhe bashkë me sahabët e tij janë përgatitur për ditën e nesme që korrespondon gjithmonë me ditën e faljes së Bajramit, Kurban Bajramit. Në këtë vend, haxhit që kanë ardhur qëndrojnë duke adhuruar Allahun subhanahu wa taala, duke u qetësuar në format e tyre të ndryshme dhe gjithë ky sheshi që ju shikoni këtu dhe më tutje deri afër Minas mbushet plot me njerëz, njerëz të veshur me ihrame të bardha, njerëz të cilët qëndrojnë pa asnjë lloj dallimi racor ose gjinor, pa asnjë lloj dallimi midis ngjyrave, ashtu siç ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, nuk ka dallimi midis bardhit dhe xhiut në Islam, që të gjithë janë të barabartë përpara Allahut subhanahu wa taala. Këtë e përjetojnë vetëm besimtarët muslimanë dhe ky është modeli i veçantë që Allahu krijuesi i gjithësisë ja ka mësuar muslimanëve për ta promovuar në sipërfaqen e globit tokësor. Pra ky vend quhet Muzdalife, vendi në cilin ka qëndruar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam natën që është kthyer nga Arafati. Besimtarët haxhit që janë në këtë vend në këtë natë mbledhin dhe guralecet e vogla në cilat pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka orientuar besimtarët muslimanë për të ndjekur traditën e Ibrahimit alaihi
alayhi salam, i cili përgoditur shejtanin e mallkuar që do ta vizitojmë në vendin pak më tutje, në vendin e quajtur Xhamarat, kur ai donte të bënte kurban djalin e tij Ismailin alayhi salam. Kështu që haxhit mbledhin 21 guralecë të vegjël dhe në gjithsecilin prej tyre ata i ndajnë në 7 dhe në çdo gur i vogli, i mesmi dhe i madhi do të godasin nga 7 gur për të goditur shejtanin e mallkuar siç do ta shikojmë më tutje. Arafatit. Çdo shikues të nderuar, nëpërmjet pamjeve filmike dhe materialeve të përgatitura, ne arsyetojmë dhe ne kuptojmë se Allahu i madhëruar na solli në jetën e kësaj dynjaje që ne punojmë, ta adhurojmë Allahun, ta madhërojmë atë ditën dhe natën, të jemi vigjilent në jetën tonë për të fituar sa më shumë shpërblime nga Allahu i madhëruar dhe për të qenë nga ata besimtarë të cilët përpiqen të jenë vigjilent ndaj urdhrit të Allahut dhe urdhërimit të pejgamberit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Paqja dhe bekimi i Allahut qofë mbi të. Deri në takimin e ardhshëm, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Paqja, bekimi, mirësia dhe mëshira e Allahut të madhruar qofë mbi të gjithë ju.